Ndryshka qenë me luftuën në veçin, po të kishim qenë ne pa universitet, pa elitin që u kriju. Në atë ko, nërësh, të këshyre për shumë, ju keni edhe gjakmarin, ne gjithë jem qudit në veçin, gjenata imi, ne ishim, qka ka, pëse duhet në mu pajtu, pëse duhet në zi. Po povesh, historia shqiptarëve, ata të vjetët e kanë ditë, me anë të në qenë, me gjithë, ajo elit që i priti Kosovës vitet kërë prish komunizmi, në gjitha segmentet për flasë, gjitha provenienca, ata kanë ditë që regula parë është i slihati, shqiptarët e kanë bërë lidhë Prizrenit, shqiptarët e kanë bërë lidhën e pesë, shqiptarët e kanë bërë 41-ën, baba im djesë pashtë kërë kërë shku në Novi Pazar, sepse ka qenë kufi, kanë luftu 2-3 vite në Novi Pazar me qetnik të drajsh me mi pështu bëshnjak në asi, dhe i slihati i kanë thonë, dhe thërë, gjithmonë i slihati ka qenë si dhej ligji hekurt, në dhe që në bo një vëlletare, o bo si pjesë e rëziku që ka nosi dhe për shumë kënë ka qenë do të qudesh për shri për mu, onë për gjeratën time, një qudeshëm për shambull pëse vrahën njerëzit, ta zonë, të është përbëj pra digresion. Një qudeshëm pëse mu pajtu, por për që ishin vrahën e edhim, sepse gjithë të qëtu në Mitrovicë, me shku 2-3 avë, pa vrahë dikush, edhi në nëmën dhjes pas në thëshin, si të njëni që përdojnë më rrej dikush, ose mu gjithë plumë, avish shtranë për Tokio, ka qenë sikur në perëndimin e egrë. Por ne, kur filloj pajtimi, nuk e kuptonim gjeratë ime, idene i slihatit, që aje është e dëmara e gjeratë, që është kriju pëse, sepse atë jo rasisht atë që jeta ka qenë, si thush, nona edhe vazhdo tjetë, i folklorë dhe i shpirtit popullor të shqiptarën i Jugoslavi, sepse atër mos haroni edhe një sen. Ajo që ndodhi, ajo rilindje e shqiptarën ishte një Jugoslavi, nuk është e vishë për Kosovë, erdhën dhe thotë për gjitha viseve të shqiptarëve këtu, u punësun, u martun, masandej për shumë Mitrovicë që ka qenë, Mitrovicë a New York ka qenë, për shqiptarët e Jugoslavisë, edhe për që ke posë, apo do Hebrej, apo do ke posë Turqi, apo do shqiptarët Molitzi, apo do shqiptarët Preshevës, apo do shqiptarët, për shumë, elita, familjet matë të ngritë atë Mitrovicë që janë Gjakovarë në rëgjimë. Kërësisht e Gjakovarë, për shumë, familjet tamam kështu, që janë familjet e vjetra Mitrovicë. Do thërë, sepse Trepqa ishte, do thërë, ishte, kështë e pare, bol, bursa, ne i marë, ka tre bursa, s'ka posë kush që ka studiu, që si ka posë dy, bursa edhe kredi, pare, sa dush, do thërë, ke posë. Edhe, do thërë, ajo ishte, do thërë, për neve një, do thërë, një rivendisim, që të është një rizbulim identitetit tonë